trajneri i Marokos, Walid Regragui, me njëherë pas përfundimit të Kupës së Botës, e mori aeroplanin për në Kosovë. Pas ja deroj në Prishtin, a i shkoj në Podujev. Kjo pasi gjatë ndeshjeve të Kupës së Botës, në Kosovë publikuan disa shkrime për ngjashmërinë e tij me një kosovar që ishte pikërisht nga Llapi. Por, i gjithë ky udhtim do të ishte shumë i bukur, po të ishte i vërtetë. Në këtë mes, i sakt është vetëm fakti ngjashmërisë së tij të frikshme me Gjemail Hasanin e Podujevës. Ky fundit, pikërisht për këtë arsye, e ka simpatizuar ekipin e Marokos në kampionatin botror. Pasi që doli në qarkulloj në realisht në rrjetet sociale, në përmedia edhe në ngjashmëria me trajnerin e Marokos, detyrimisht u detyrova për me simpatizu skuadrën e Marokos. Ish kandidati i nismës për kryetar të Podujevës, për pos i njëjtë në pamje me trajnerin e Marokos, ka edhe diçka të përbashkët me të, humbjen. Hasani humbi zgjedhjet, ndërsa Regragui e humbi finalen. Është fakt që, po njëjtë, realisht, kjo më ka bërë që t'jëm dhe simpatizanti kombëtarës të Marokos, por fatkeqësisht nuk arritëm të finalizojmë, të fitojmë kupën e kampionatit botëror. Llapiani, duke treguar komentet më interesante që ka marrë, thotë se është pyetur për babain e tij nëse ka punuar në Maroko. Komentet më interesante që më kanë nga më të qudishme më kanë thonë ku t'ka punu baba, ka në Maroko. Shkoni a 2-3 here, ma moti. Tu e në komendet që më kanë bëha, dhe kështu edhe për me në përmyre edhe ma interesante, për edhe me qeshme tu. A i që në zgjedhjet e kaluara u bëj famë shumë për Ferrarin e ti, premton se do të kandidoj sërish për të pari në Podujevës, por këtë radhë pa veturën e ti luksoze. E kom shqit. Po u dash me shqit për fushat.